كل ما سألتموه. Thot ju ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala për çdo sen. Çka keni lut, Allah ju ka dhonë. Wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Nëse i njefni të mirat Allah, s'muni të nërmërojni. E lut Allah subhanahu wa ta'ala që gjali jëtë të shko në shkollë fillore, Allah ta mëmësoj. E lut Allah që gjali jëtë të regjistro shkollë të mesme, Allah ta mëmësoj. E lut Allah që gjali jëtë mëstë të geli, Allah ta mëmësoj. E lut Allah që gjali jëtë të vënë vitin e 4, ta mëmësoj. E lutë Allah në gjallit të botë të maturam, ta mundësoj, kurse tash ti pregaditësh, djalin tantë me që në haram, vajzën tënde me gjitë në haram. Këtë të të mira që ti dha Allah subhanahu wa ta'ala, me sukses e mbarove shkollën, me mirë kalove, nëse Allah ta kishë marë mendjen të smushe me mbaru shkollë të mesë mas fakultet, kurse tash pregaditën dhe rezervohen restorantët dhe hotelet. Lazër të ndeshëm, me festun, me hije, me mas, nuk ka problem me falemëndru Allahum. Kurse mënira që festot matura, është endalushme dhe haram. Qish je razi, prind i ndeshëm, dhe vla maturant, që mbas këtë ikzimi që ta dhe Allahu, Allahun ta hidrojsh, Allahun ta hidrojsh, del me qifte, pa tjetër me pas nevojës me veti. Me qifte, as gru, as muatër, as kurxon. Me qifte, pa tjetër ta kete një shoqe. Me qudjer të dera restorantit. Mas pari, a i vajz, da e djale kanë haram me nejtë bashkë. Një, qish garanton babin dërshëm, vajzën tonë dhe tja dërzësh një djali të huj. Qish garanton? Qish flen rahat? A jetë qa që garanton që s'mund të jupje nderi vajzës tonë dhe? Një, e dyta, muzika prezent. Dy, tre, alkoholi prezent. Edhe pse thujnë s'ka alkohol, për shtin alkohol mrenda. Jam interesu prej studentve të cilë kam prezentu në matur. Shtin alkohol në të zezë, ndoshta i mlojnë në pak syti, i hekën anë është profesor, dysa prej tyri, jo krejt. Lazër të ndeshëm, lakuritësia në kulm. Lakuritësia në kulm, pash Allahun, i cili e ngrojti qiellin pash tylla, a ka mundësi një djalosh në moshën më të mirë 19 vjetë, apo 20 vjetë, ta shoj një vajtë gjysë lakuritës, e mos t'ja heke sinin dhe zemra. Mo një vles të ndeshëm, të këshillojmë gjitha kanë që kina ofër. 4. Shpenzime të mdoja në kohë në krizën më të madhe. Hidhrimi Allahut. Pas mbatërimit të maturës, pas taj dëgjohë që përshkën struk, nohër, në hotele, në plash, shatora, lezër të ndërshëm, qish garanton, qish flen rahat kur djali jot ka mundësi të amersidën. Qish flen rahat kur ka mundësi vajza jote të hubë virginitetin. Qish flen rahat, qish e lëshon e vladin tanë të cilin e kërujt dhe e kër shkullu dhe nderin e ti dhe të saj e kërujt. Me sa Allah së të ndërshëm, pas gjithë këtë të mirave, që na i dha Allahu, ne t'ja këthejmë Allahut me mëkat, me gjuna. Allah thëmë Kur'an, ja e juhel insanu, ma garra ka bi rabbi kel kerim. O ti njeri, o ti njeri, qka të buni taj, qka të mbashtruj taj, të harësh Allah subhanahu wa ta'ala. Qka të buni, a pse këtë të të mirat ti dhe Allahu, ti përja këthen fund të 4 viteve më mëkat? Alladhi khalaqaka, fasawaka, fa'adalak, i cili të krijoj, të boni të bukur, të boni të heshëm, të boni gjymtyr të barabarta, lëzër të ndërshëm, shikon na i vla musliman, që Allah e ka sprovu me të meta, apa kom, apa kra, apa si, apa vesh, a kështu me rap, shikon si cili do të largohet prej ati. Pse se e ka një të metru, i nazata dhe nuk o precisit të muslimanit, me nënshmu dikant. Të Allah të boni të përsuosur, pse të boni Allah të përsuosur, ti për hidron Allahun, për i bën më katë Allahut, lëzër të ndërshëm, ta falemendrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, mos t'i mohojmë të mirat e ti, mos t'a hidrojmë Allahun në këtë natë,
Mos ta hidhrojmë Allahun në këtë ditë, se ka mundësi Allah subhanahu wa taala të hakmire dhe të sprovon, se ka pas popuj dhe njerëzi të cilët ja ka shlu të mirat Allahu, kur ato e kanë harru, Allahu ju ka hakmir, Allahu i ka shkatru, Allahu i ka dënu, Allahu me lloj lloj smuje ju ka çu, sa Allah thot Kur'an, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Allahu nuk i ban zolum robit të vet, Allahu nuk i ban padreci robit të vet, por ne jemi që i bëjmë padreci vetës tonë. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të nabëj prej atyre që i nështrona urdhave të Allahut. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të në largon prej kësaj vepre të keqe. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të në orienton në rrugën e mbarë dhe të fajnë. Mm-hmm.